Dita e sotme është e shënuar për besimtarët musliman pasi kremtojnë Kurban Bajramin, festa e dytë për nga rëndësia në kalendarin islam. Për shkak të pandemisë së COVID-19, falja është mbajtur në ambientet e jashtme të xhamisë së madhe të Durrësit. E njohur si festa e Kurban Bajramit dhe e shqipëruar si festa e flijimit, ajo bashkon besimtarët duke I sjellë më pranë njëri tjetrit. Në tavolinën e sotme nuk duhet të mungoj mishi. Kurbani ndahet në tre pjesë. Familja mban 1/3, 1/3 tjetër për të afërmit dhe 1/3 e mbetur I jepet nevojtarve. Imami Ervin Qylavku tregon se veçanta e kësaj dite lidhet me sakrificën që duhet ta shoqërojë njeriu gjithjetëm. Festa e Kurban Bajramit simbolizon sakrificën hyjnore ndaj Zotit të gjithësisë, Allahut subhanahu wa taala. Manifestimi I cili kthehet shumë pas në kohë, që në kohën e profetit Ibrahim alayhis salam, I cili dëshironte të sakrifikonte djalin e tij të vetëm për të arritur kënaqësinë hyjnore, pavarësisht se Zoti I Madh e kompensoi me diçka tjetër. Veçanta kësaj dite është se çdo besimtar musliman I cili zotëron një shumë të caktuar parash, mund të dhe është e pëlqyer edhe e rekomanduar që ai të bëjë një sakrificë, pra do të thënë të therr kurban. I kurbani i cili tregon devotshmëri ndaj Zotit dhe falënderim ndaj gjithë atyre mirësive që Zoti ka dhënë në jetën e tij. Qëllimi nuk është thjesht derdhja e gjakut në këtë ditë, por është simboli I devotshmërisë ndaj Zotit të Madh. Ndërsa në urimin e tij, ai e vë theksin te solidariteti njerëzor, I cili në kohët që jetojmë merr më tepër vlerë. Urimi im për të gjithë besimtarët musliman është që të jenë sa më të lumtur, sa më të gëzuar, Zoti I dhënë begati, lumturi, I dhuroft mirësi në këtë ditë dhe në gjithë ditët e tjera të vitit dhe për to të jenë sa më solidar me njerëzit dhe sa më sakrifikues ndaj të gjitha ligësive që mund të demonstrohen tek veprimet e tyre dhe tek sjelljet. Mëftinia Durrës ka marrë të gjitha masat për respektimin e protokollit të sigurisë dhe I bën thirrje besimtarëve të respektojnë ato gjatë kremtimit të kësaj dite të shenjtë.